Euzu billahi semin alimi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammed ibni Abdillahil mebuthi rahmeten lil alemin. Ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ila yevmiddin. Allahun azze ve celle falendirim. Prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë, salavatet dhe selamet i dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë me jetën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Para se më afillu ligjëratës, një lutje shumë të vogël, një udhë të vogël me çel për ata që janë mas dalin përpara. Vetëm një udhë sa të kalojnë njerëzit se koha me shi, xhamia është jashtë, obori i lakt është. Vetëm pak udhë lëshoni. Ose kush don të ecë pak përpara. Zoti qoftë razi. Vazhdim me ndodhit që kanë të bëjnë me luftën e Bedrit. Para përgatitja për luftën, ndodhit para këtij raste, para kësaj ndodhije i përmendëm. Dhe sot me lejnë Allahut Azza wa Jall, ndalemi në faktin se Ebu Gjehli, edhe pse i erdhi letra prej Ebu Sufjanit që mu kthin Mekke dhe se pasuria e tyre është e sigurt, Ebu Gjehli tha ja. Do të qëndrim 3 ditë e 3 natë në Bedër. Tha Ebu Gjehli, 3 ditë e 3 natë, pasi që i kemi këngëtarët me vete, kanë me na këndu poezi, konga, do të bëjmë zefk, do të hamë, do të pim alkohol në mbrëmje, edhe gjithë gadishtoj arabik, do të marë e vesh për neve. Për këtë shakë, thotë Allah o Zëgjel, së njëra nga shkaqet se pse me kasit e humbën luftën, thotë Allah o Zëgjel, ri a e ua batara në nësë. Erdhën për syefatësi dhe për t'i nënçmu njerëzit. Për kibër erdhën, jo se patën nevoja ta marrë në Bedrë dhe me luftu, por erdhën me tregu kibërin e vetë, me ndjemansin e vetë. Që shënë njëri unë qëfar gradë e mërin, kur ti te kaloj gjitha kufit, mërin një me një gradë që është i gatshë me derë gjakun e njerët për me treguaj me ndjemansi, për me tregu se është i madhë, se e kushëm kana, për me tregu kibër, me ndjemansi është i gatshë me derë gjakun e vlazën e vetë vetë. Për këtë shkak, Allah o Zëzër thot, këto erdhen për se fatësi, edhe për t'i nënçmu njerëzit, jo për me sil dobi, hajrat dhe mirësi në mesin e njerëzve. Erdhen për shatë, për zulum, dhe Allah o Zëzër naturisht që do t'i nënçmu në pak më vonë. Kër u vendosën atë, për minjimi i ushtarë, me vete, thmit edhe gratë, pse, se Ebu Gjehli nuk lejeke që dikush mu këthi prapë. Jojo, ki më ardhë në luft, ki me marrë bashortën tonë dhe me vetë. Që mos me mujtë me hikë. Ki me marrë edhe thmijën tonë. Që mu edhe me dash me hikë, ka me të udhim thmija jo dhe dush mu balafaqu pa tjetër me ushtartë, me luftartë. Kibër me ndjemasi, që mërin këtë dërejgje që rizikon edhe jetën e grave dhe të thmive, dhe si intereson qmimi, për me realizua jatë me ndjemasin e vetë. E uzë vila, Zotin arrujt nga me ndjemasia. Në këtë gradë, në këtë dërejgjë mri njeri o që bëhet me ndjemas, kiberle. Zotin mësë nësë provohet me këtë vest të keqë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rrugës për në Bedër, është afër, nuk është largë, është me një ushtri të vogël, që i ka dikon 300 e diçka ushtar, përmendëm mendimit e djetarve sa janë saksisht. Me cilët ushtar nuk doli për me luftu, a lajmet e shërbimeve të veta, të sahabve të cilët ishin vëzhgus të terenit, i vinin se me kasit mushrikët janë vendosë në Bedër, s'po lëvizit. I erdhen lajmet si janë të armatos dheri në dhomë, që themi na. I erdhen lajmët se nuk i kanë mendën me lëviz pre atyjt, për posë e mas 3 ditve dhe 3 netve, që mundet shejtoni në çdo moment me ndryshu gjithë ndodhin nga dishtu në arabik. Rezik i math
që Muhamedi s.a.s. dalet edhe fillon me analizu. Fillon me analizu. E para, nëse Muhamedi s.a.s. kthehet prap, mushrikët e Mekës kanë me konsideru vetën se janë shumë të fort dhe se janë halon ma të fort se sa që kanë mendu. E dyta, e kuptoj Muhamedi s.a.s. se mu kthim brapa, edhe me që të fisët që maherët që pa të bo marveshje, edhe ato kanë mu friksu, edhe kanë me fillu me do e mos, të kejnë kontakte me mushrikët e Mekës, edhe me do e mos, atë diplomaci që e ndërtoj Muhamedi s.a.s. për afërsisht 5-6 muaj, të tëra ustime të lodhshme të ati zamoni, gjitha e diplomaci biken ujë, u rizikojke. Edhe nga në tjetër, riziku maj madh i kretë kësaj ishte, njëra nga analizat që analizun atë, ishte se kush ju garanton muslimanve se mushrikët e Mekës, mësi që kanë mi bo 3 ditë në Bedër, nëse muslimant nuk shkenë mu balafaqu me ato, ato mi thonjë një tjetërit, ej, na kanë këshmi shumë të fort. Muslimant u friksun prej neve, hajtë u shkenë me dine. Edhe kjo ishte një opcion, që avlen të përmendet se e kanë analizu djetartë. Dhe Muhamedi s.a.s. vjen me një përfundim se s'ka mundësimi i hikë di luftimit. Edhe me një përfundim se pat tjetër mu balafaqu. S'ka që të rrugdalje. Deshtën apo nuk deshtën muslimant, duhet mi përvjel krahët dhe mi udalë për balë mushrikëve të Mekës. Ishte një problem tjetër brenda muslimanve. Me thonë kushtimisht problem se ma shumë i thut një pengesë e mundshme. Pse? Se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur patar prej Mekës për në Medine e pat bon një marveshje me muslimant e Medines. Qka ishte ajo marveshja? Marveshja ishte se muslimant e Medines kanë me mbrojt Muhamedi sallallahu alaihi wasallam mbrenda në Medine. Edhe nëse dikush vjen dhe e sulmon dërgumin e Zotit, ata dhanë besën se kanë mi dalë krah. Ama askush nuk i dha besë dërgumit Zotit edhe mi thonë se na kina me dalë shtashe dhe jashtë shtetit me luftu. Kërkush se dha këtë premtim? Dhe Muhamedi s.a.s. pasi që ishte në dalët këti ustimi, e pat për obligim mi konsultu ushtarët musliman edhe me marë mendimin e tyre se çka mendojnë ato për këtë luftë. I konsultoj së pari herë muhaxhirët, pak ndale zonën, si kur kelene. I konsultoj muhaxhirët. Muhaxhirët, komandanti muhaxhirëve, ishte Ebu Bekri radhiallahu anhu, dhe si një njeri i muhaxhirëve që ishte si prijes dhe njeri që ma me peshë mbrenda muhaxhirëve, mbrenda muslimanve të Mekës, doli e mori fjallën Ebu Bekri radhiallahu anhu, si që thot Ibn Hishami rahimahullah, foli Ebu Bekri dhe i dha hakun të folmës edhe përkroi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E mor fjalën pastaj Omeri radhiallahu anhu. A s'ka mundësi me ndalë zonin pa? Ndale, ndale. E mor fjalën Omeri radhiallahu anhu. Edhe e qëlloj. I zbukuroj fjallët e tia, i tha lafat më të mira që mundët mi thonë një bur i mirë, i drejt, i cili e donë të dërgumin e Zotit. Por Muhamedi s.a.s. nuk u mjaftu me kaqë. Pastaj ju tha, e shiro aleje Jakob. Tha, ma epli mendimin e juf, o musliman, o populli jem. Sa'd ibn Muadhi, radhiallahu anhu, e kuptoj mesajin e kësaj fjallë. I tha, ja Rasulallah, sikur se me pas dash te, sikur se e tu dash, më dukot me ditë mendimin tonë për këtë luftë. Sa për nga mbedi dhe sëlem, ashtu është ta osatë. Dua ta di mendimin e juftë, ju që ka mendoni për këtë luftë? Mirë është. Ju që ka mendoni për këtë luftë? Tha Sa'd ibn Muadhi, radhiallahu anhu, që janë dy transmitime. Tha, ja Resulallah, e di se ti ki një gajle. E ki dertë, se na ty të patë më dhonë fjallë, se na kina me trujti mbrenda Medines, edhe nuk të patë më dhonë fjallën dhe marveshën,
se edhe jashtë ta Medinës kina me luftu me ti. Po tha ja Resulullah, vallahi, si kur se ti me na urdhnu neve, me heq tash, mbi detin e kuq, pas te e na kina me heq, pas te e mbi detin e kuq. Dhe vetëm na urdhnu, ja Resulullah. Ja Resulullah, tha. Ja Resulullah, vallahi, tha, atë që, na, që e merë prej neve, malin pasurin që e merë prej neve, të ne është më i dashur se ajo që ti e merë. Tha ja Resulullah, kujt dush prej neve, afroje, kanë dush largoje, kanë dush luftoje, na kina me luftu me ti, kanë dush bane mik, na kina me bo mikat hatriteje. Tha Resulullah, heca ka dush neve na kim brapa. Subhanallah, fjalimi fuqishëm i madh, i rëndësishëm, historik, i cili fjalim, i cili fjalim, ishte shumë i rëndësishëm në këtë moment, në këtë qast, në këtë ndodhi. Pse? Se shumice ushtarve ishin ensar, Medinas, me kasit ishin pakic, edhe nuk është e drejt që marë me kasit që janë jabanji realisht në Medina, dhe që janë pakic, me vendos me him me një luft ku si dit fundi, tu konë prezente shumice cila është vendase. Edhe shiqoni drejtsinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse është i pejgamberi i Allahut, megjithatë marrëveshja është marrëveshja. Nuk e mori një hap pa i konsultuar muhaxhir ensarët. Pa i konsultuar edhe muhaxhirët. Kjo është një çështje e madhe, sado që ti je i mirë, i drejtë, sado që ti e ke niyetin e mirë, kur ki të bëjsh me njerëz duhet me konsultu. Duhet me kërku edhe mendimin e tyre. Dhe i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam u ndal. Dhe sikurse me dashme ju thon se un jam i gatshëm edhe mu kthim mbrapa nëse ju s'jeni razi për këtë luftë. Për këtë del në meydan një modesti dhe një drejtësi e madhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe çdo prijesi që e ka obligim me pas këshiltarët e vetë dhe mi konsultu muslimant për qështjet madhore, për qështjet e rëndësishme. Pejgamberi Allahut i ndihmu me vahi, me shpallje, me gjithat i thot sahabëve, qka me ndoni ju për këtë punë? A të vazhdim lufte? A të vazhdim që kemë luft? Apo po kthejmë mbrapa? Analizat janë këto. Tre analizat që i përmenda. Tre analiza të drejta, mesatare, të cëtë janë me peshë dhe me vend. Me gjithat, përsëri, ju thot muslimanve, sahabve, e shiro aleje, ma jep një mendimin e ju. Qka me ndoni ju për këtë punë? Qta ban me dije se udhëhetësia, gjderë du të me qenë afër popullit. Udhëhetësia gjderë du të me qenë afër popullit. Udhëhetësia shpirtrore, morale, duhet me qenë afër popullit, edhe jo çdo herë me vendos në vete, dhe se duhet me konsultu popullin, se a ja vlen për një hap të caktum apo nuk ja vlen, që është në dam apo në dobi të popullit, duhet me asaru, me qenë transparent me ato, dhe gjitha analizat të cilët janë analizu, të t'ju shfaqin atyreve dhe t'u tregom. Vazhdojmë inshallah në javën e ardhshme, walhamdulillahi, rabbil alamin.